Momentet historike që do të shkruen për kontributin e Zotit Haradinaj. Tash punona tek ku është opozita. Unë mendoj që nuk duhet me u frigu opozita. Me përcaktu kritere se si do të qeveriset vendi për shkak se opozita do të fitoj zgjedhjet. E thome me përgjegjësinë më të madhe që PDK, LDK, AK do të jenë fitues të zgjedhjeve. Nëse të radhitje. E tash, une po marë referencë radhitjen aktuale të numrave dhe radhitjen e deputetve. Edhe korrekte është, vesh po... Edhe tash nuk e di se vota më bova kishin, a dolem të partë. Edhe këtu trija shkojnë për 1050% po thoni. Jo për 1050%, këtu trija dhe të do të shkojnë rrëth 60%. E mi bindën. Okej. Edhe që ishdosht me bo, ishdosht publit Kosovës, mi aon do kritere. Një votë ma shumë kush është, a i letë botë kryeministë. Si do të trajtojmë qështjën e antarësimit NATO? Si do të trajtojmë temën e ekonomisë? Cila do t'jënë 4 prioritet, 4 projektet më të moja që do t'i bojmë? Na gjithë kemë projekte, dhe si gjithë po flasim për rritin e pagave, që është shumë nevojshme dhe duhet të bëhet, dhe do t'a bëjmë, për shkak se me LDK-n aty jemi në vlerët koeficientit, gjithë po flasim për tema mirë, po një dakordim para prak të epe dhe vetë besimin. Në popë të jo ka dë ndryshem. Unë nuk e di sondajës që janë. E dhe thëmë me përgjësit plot, që nuk e di. Dhe ne nuk kemi. Mirë po, në që fëse është sondajë, matja e daljes në teren të njerëzve që kërkojnë votë. Unë e shë një dëshprim, jashtëzakonisht malë, e shë një zhgënjim, që besa e shë një situatë ku ju ka vra, po ju vritet ëndra njerëzve. Ëndra për me jetu në Kosovë. A e pot, bre, veç a e pot kryeministrin e Kosovës para 4-5 dite, ku në botë nuk konë, që ima gjeni një kryeministr në botë, në Tunguzia, s'po di ku, që del edhe fotografuot me armatim, e i prej kata drona, si me i prej vuqjoka, qete, dhe më thonë, bomba që i deaktivizojnë, e i tregon botës shka ka, për çka, për do vota, për armatimin që tash, po thot, kryetari Haradinaj, po thot, mos foni që i kem letra që na i kem porosit. Kjo është e pa besushme, dhe mund me por një kryeministr, rrënë se me shku me prej një shirit, me shku me najt, me qitë një shator, një tend, me qitë në te kulina, më po dhije, me onë qytu ku me najt, dhe sa të regulloni që të rrugë, se ves me dy kolica i një kapunani. Rrënë se me shku në Dolc, 4 ministrat e Gjakovës që jënë, kush është Artone Rizvanoli, Rozeta është e Gjakovës, e Arsimit është e Gjakovës, kush është tërkush e Gjakovës, nuk e di, 3-4, dhe jënë me shku me nejtë me vendosë një tenë, me thonë, ka dalë, rrugën, që ka bëhet me rrugë zëtëni? A i dele fotografuot, dhe të të të, me dele fotografuot, një botë është ka keshë, besënë ati nuk jathojnë, kush nuk ka, asë një ambasador nuk ka budalë, me thonë, krymë njëhet, që ka po bënë? Po jelë, shërë nej farë, shpice. Mirë, po, thëme përgjësit plot, kjo qasje është qasje e të mërshme. Në më thonë, është qasje jo serioze. Nëse është jo